Një aeroplan ushtarak vëzhgues amerikan me 4 anëtar të ekuipazhit është rrëzuar në Irak, por asnjëri prej tyre nuk është lënduar dhe raportet fillestare e përjashtojnë një aksion armiqësor. Komandanti i lartë i Marinës së Shteteve të Bashkuara John Richardson dhe i tha së përditshmes The Washington Post se operacioni i shpëtimit më 5 mars në Irak kishte nisur me helikopter ushtarak nga Irbili në pjesën veriore të vendit. Komandanti ushtarak të Shteteve të Bashkuara vitin e shkuar pa të dërguar më tepër ekipe shpëtimi në Irak, pasi një aeroplan luftarak i jordanez u përplas, ndërsa piloti u kap rob, u torturua dhe u vra nga militantët e Shtetit Islamik.